Unë po, po Unë kam rast konkret që nga dita e parë deri më sot e kam toleru shumë për hir të një kafe që mund të kem pi ose për hir një bisede që mund të kem bërë. Shumë. E kam po pse sepse nuk është se po më ngacmon shumë ose po bën ndonjë gjë. Pres sjellje tjetër, kam prit po. Sepse unë për shumë është njësoj sikur e zëm, dalim ne nga këtu, takoj ty me Belinën e pati nusja, të me Belinën diku më, them, keni kohë të pini mi kafe bashkë edhe ti thosh, jam, dhe më edhe mu do më dukesh pak si, prit se kemi net një muj bashkë me një shtëpi, apo e kam gabim. Tash janë pritshmëri njerëzore këto. Ka njerëz tu që i shoh, i kam toleru. A kur më ofendon dikush, nuk mund ta, aty s'toleroj, pas aty po, për të toleru. Po në qoftë se të ndodh për shembull ky lloj ajo që bën ti, nuk e gjen edhe nuk ashtu. Ç'a bën? Ti je injorant apo do patjetër mu përplas me kërku? Për shembull? Se nuk gjen sjelljen tënde ke dikush tjetër. Unë kam shumë nga që po thena këtu mrena. Se jashtë ken është një tjetër. Unë kam shumë dëshirë t'i kuptoj gjërat, e kam kështu më duket në karakter që Kush ta gaj? Hmm? Kë thritë ta gaj? Hmm. Kam shumë dëshirë t'i kuptoj, du ta kuptoj pse. Kam dëshirë bisedën. Biseda më pëlqen shumë. Dhe zakonisht, faktikisht, unë kam pas edhe mikesha që kemi pas mosmarrëveshje, jemi ulë, kam thënë pse sillesh kështu, çka ka ndodhur? Dhe më ka thënë Malbora, shiko, nuk, ne nuk kuptohemi, ne nuk jemi njësoj. Edhe kam thënë është në rregull. Është absolutisht në rregull edhe i kemi dhënë dorën njëra tjetrës, kur takohemi përshëndetemi, salutohemi, por ne nuk pim kafe bashkë, ne nuk rrim bashkë. Ço? Ë? Jo, në Gjermani. Edhe unë me këtë gjënë jam shumë po, po, okej. Po, Pse? Sepse di ku jam. E di që unë me Blerinën mund të kem shoqëri për të dalë për shembull për të pi një kafe dhe për të bisedu për kohën. Po ama me Olën qaj halle. Po unë du të di ku jam me ty, do më ku je, po jo ti mund të më shitesh për unë jam, mirë po ti je faktikisht komplet diçka tjetër. Do më këto gjëra s'i kam qef, po për ndryshe? Hm? Po. Po. Por dikush, po kur dikush mundohet me ta shit sapunin për deodorant, ç'a bën? Ajo, ajo më nervozon. E blen e lahesh me të. E njëra? E na shkalo? E sapuni s'është i keq. Jashtë po, jashtë do ta anashkaloj se s'merrem me të, s'kam kohë. Shikon që është Jashtë po më formati. se ke hapësirë, më them këtu mrena. Është formati. Me thënë drejtën Formati, formati, formati. Formati është një shtëpi ku kanë fut 18 veta me jetu. Nuk kanë fut 18 veta me u çmend. Formati, formati është me jetu, me bashkëjetu. Nuk është formati me këcy me bisht. Mu më pëlqeu ajo që tha Arbana. Po këtë problematika edhe mund t'i zgjidhësh, nuk mund të Formati është shumë i apo jo? thjeshtë, vëlla, një fermë, një shtëpi, ca njerëz që do jetojnë bashkë. Nuk është formati me dalë mendsh, për mu. Pastaj, se ça bën është zgjedhja jote. Po. Formati të ka sjellë deri këtu, si e përdor ti këtë këtu, je ti. Ky është formati për mua, s'ka tjetër, jo po duhet kjo, duhet ajo, s'duhet asnjë gjë që del përtej teje. Ashtu mendoj dhe unë. Kështu që Absolutisht. Pastaj plus mund duket me hapësirën që ke këtu dhe mund ta injorosh një. Po. Patjetër, ke shko rri me delet, shko rri me pulat, rri me kë t'dush. Shko te proi. S'është se ke për detyrim me nejt me ta. Po. S'di vëlla. Po është më e thjeshtë se ç'duket domethënë. Po pra, është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë, po. Shumë e thjeshtë. Jo ne, disa. U duhen situatë. Po, e, Robi. Disa njerëz nuk i kanë bo do kalkulime që është duhet vis. Edhe kanë harru faktin që kur të del, do të me pas një copë ftyrë mas veti. E kur se ki atë copë ftyrë mas veti, vallahi ma mirë ka del furro, ka pe një kënëp edhe fsht, hec. Po shyqyr more Zot që s'përgjigjna unë për kënë, po s'për për veti. Jo, po, me veç për veti. A, dhe luksh. Me ja vuj perde kësaj kështu për para, me në gjithë që flet, dhe sikur i ka 50 vjetë. Po. Ai tjetri, Joe, që ka Jo, qenë, Joe unë Biden, po them- ai ishte president i Amerikës, Shnet, Shnet. ai ishte president, djalin e kishte në burg. Qa ki me bu? Prej lulles del ferra. Ai ka jetë në vetë, ai ka jetë në vetë, ishte i Bora. shembull. Ne e, e majmë që i ka të përgjithësi një për... Ka jetë me vetë mas 18 vjetëve, dhe para 18 Sa di unë të kam rikthyer, po tash o të bënda. Unë Kur ka fëmija jetë në vetë, pa le mos je përgjegjës as për shokun, as për atë që jeton me ty, as për gjë. Po ç'do Shkoj pa ka dru. Mura unë e kom kalu shumë fatmirësisht kohë shumë me babin, se jom tut shumë me nejt vet, edhe në Kosovë, kur jena kthy, do me thonë, mas luftës, ka pos shumë shkyt, do me thonë, rrymën na i ka nalë. Edhe më ka marrë babi gjithë mas veti. Edhe, edhe prej e vogël, gjithë më ka fol. Edhe kom pos qef me ngu babin, sa Ju do çka që na keni herë që suleni afër më meje, kanë ju kam lodh zgjebën ato, unë. se më vyke shumë koncentrim për me procesu ato që po ma thotë se si Jo, po ju fëmijë pyes, ki pak mos kam ndonjë problem. Si gati njofta. edhe jom Ju erdhi pjek këtu, ule këtu, para doli kohe. këtu, çka ka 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 zgjedhur Edhe unë? shumë sene, unë jam fan e krejt, po Qa në këto kur t'jem lëvizje, puna të puna, unë Jep, ashtu. jam shumë ma e prime në ndo sene. E, po më keshë që po thot m'ja vnu një perde si plok. Ma mirë që shtë se me një por me anë mu tërë, vlo. Se Bora nuk Me dy? dëgjon. Po. Veç a ka dëshirë. Ka i ka indri. Shumë shumë lëvizje pa lidhje bët. Më ranë sy, tha shumë, erdhi këtu. Sul Po jo gjithatë se u bë bë një, jo, jo, ulu këtu, ky doli, derisa doli këtu. Po ishte Vjeti ma këtu vendi komoda bosh, jo. Ishte ulem ma aty po komoda ajo. jo. Poltroni ishte ma komod. Shkoni ku doni, Po. vetëm thjesht pyet, aq që ta di. Po çka? Herë tjetër, Poltru? mos ju Poltroni them, ishte ma komod. Poltroni Ftus edhe unë. isha sa. i ulur. Poltruni. Dhe mu kjo më bën ndjem keq. Po unë i tham poltroni. Fotelja. Si i thu? Fotele. Fotele? Po. Se disha. Unë i tham poltroni. Poltroni. Kolltuk, a mund takonin mes të Kolltuku. A takon atë kolltuku? Njëna Poltron, turqisht, po, tjetra dhe sa mund italisht, Jo, s'takojni dot se po more kënë e kolltukut dhe t'ja vësh folteles, del kotele, më kupton, kështu që Kolltuk turqisht. Nejse, poltron ula aty, italisht, i thon ma me shqip. për respekt, se po shumë mirë me gotë vene që më duket ishte i ulun tu përpara. Poltron italisht. Po, po, Shqip si. Ha? po, pastaj ula unë, pastaj ule ti. Po afër Borës pse s'u ule se kuptova. Edhe, Pra, ky ishte Ore ule kthej këtu. përgjigje Borës pse s'u ule afër Borës. Jo ule ule këtu doli atje. dola atje, Ai mirë, mirë. hajde. Mami. Po bën më i qatë dush, po las ka me të hatri, prit na zot. Ofo. Qa ke që më shef? Unë s'jam për këto marrina. Qa, a thu, a thu me të me të hatri për i këtë marri? Se ulet e poltroni, më ndaj se ule afër mejet. Hajde debat, hajde. Hajde polemik, hajde. O, a vde fol Ti bre. mundesh me ba ma shumë e bërnesh. Jepi vedi ti grim. Që janë ta? Qa mendoni për WC-t publike? Hajde. Mendoj, Sa unë për ty. hajde ditën e mirë, Hajde. faleminderit. Debatet e tua. Ashtë si me kaluën këto dhe grese Ta tash kam mu kap me thënë, mu se i kam kalu për Prime bërë. Se po kalon bre këto? Ha, ishte, ishte. Herë tjetër. Si mu ullë to, dhe visi me thonë. Ha, a kupton? Me afru rëmirit, kështu, E Indri mos bëj lojna mu. ose me shku te dona. Po Indri tani nuk shikon që s'ka vend. Kala ka dalë do përmisojmë donë, po rruga kjo është. Pa, shko lau tani. Është kaj te Ola, unë që s'bën zo.